Mirëmbrëmat nderuar shikues, aty si nën të njihemi me kushtet e motit për 24 orë në vim. Shtojmë vranësirat sonde në mbrëmje gjatë natës. Krijohet mundësia për momente shkurtra me pika shiu sonde në skajin verior dhe ato vellin dorë midjat të bëhet fjalë për rishit të papërfillshme. Dita e nesërme sjell një tjetër rritje të vlerave termike në mëngjesin mesditë, ngjitet maksimumi shumë pranë 28 gradëve, ndërsa rishit do të jenë kryesisht të pakta gjatë mesditës, më të fuqishme vonë në mbrëmje dhe gjatë natës, ku do të ketë dhere beshe më së shumti në lindje dhe juglindje të territorit shqiptar. Konkretisht për pjesën e parë të ditës së nesërme, territori shqiptar mbetet me qëllime dhe vranësira të shpeshta në të gjithë shtrirën e tij. Qëllimet do të jenë më të dukshme në vijën bregdetare, ndërsa vranësira më të zhvilluara do të ketë qenor të paradites, kryesisht në zonat lindore, duke sjellë momente të shkurtra me pika shiu kryesisht në lindje dhe juglindje të territorit. Mëngjesi i nesërm sjell një rritje të temperaturave, ngjitet minimumi në zonat e thella malore në 8 gradë Celsius, ndërkohë në shtrirën perëndimore termometri i mëngjesit do të luhatet nga 12-13 në brendësi të territorit deri në 15 gradë Celsius në vijën bregdetare. Në pjesën e dytë të ditës kemi fuqizim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar. Momente të shkurtra me pika shiu mund të ketë vetëm në zonat veri perëndimore, ndërkohë pjesa tjetër e Shqipërisë do të jetë me rreshje, të pakta në veri, pjesërisht në qendër, ndërsa në jug do të kemi rrebeshave të shkurtra më së shumti në skajin jugor, por edhe në juglindje. Megjithë prezencën e vranësirave dhe të rreshjeve, termometri në orë të mesditës shënon një tjetër rritje me rreth 1 grad, ngjitet maksimumi në rang vendi në 28 gradë Celsius në zonat e izoluara të qendrës, por edhe në jug perëndim, ndërsa në zonat malore ruhet një maksimum prej 22 gradësh. Çfarë do të ndodhë për 3 ditët në vim? Do të mbetemi në kushtet e motit paqëndrueshëm. Prezenca e rreshjeve të erëpastërshme do të jetë gjatë ditës së njëjtë, ku do të ketë edhe rrebesha fat shkurtra. E njëjta situatë për ditën e premte dhe të shtunë, po me rreshje më të pakta. Termometri nga entja deri të shtunën do të ketë një rrënjë të lehtë graduale si në vlerat e mëngjesit edhe në mesditë, duke shënuar nga 7-27 për ditën e entë deri në 5-25 gradë Celsius maksimumi për ditën e shtunë. Të hedhim një vështrim në Ballkan, cila do të jenë kushtet e motit për 24 orë në vijim. Malizi, Kosova dhe Maqedonia e Veriut paraqiten në kushtet e motit paqëndrueshëm. Vranësira do të jenë të shpeshta, her pas here do të ketë prezencë të rreshjeve të pakta të shiut për Maqedoninë. Në rreshjet disi më të konsiderueshme pritem për Republikën e Kosovës. E njëjta situatë për Maqedoninë, kryesisht në zonat veriore do të ketë rrebeshje afat shkurtra, ndërsa rreshje krejt të pakta në pjesën tjetër. Një pjesë e mirë e lindjes, por edhe jugut të Maqedonisë mbetet pa rreshje. Termometri dhe në rajon shënon një rritje të lehtë midisë, rritje me rreth 1-2 gradë në orët e mesditës. Malizinë se pritet të shënojë nga 5 vlera më ulët, maksimumi do të ngjitet shumë pranë 26 gradëve. Kosova nesër pritet të shënojë një vlerë minimale prej 7 gradësh, maksimumi qëndron rreth 24 gradë Celsius, edhe Maqedonia e Veriut. Gjatë mëngjesit paraqitet mjaft e ngrohtë me temperatura nga 8-10 gradë, ndërsa maksimumet nga 22 deri në 25 gradë Celsius. I hedhim një vështrim edhe kontinentit evropian, cila do të jenë kushtet e motit për 24 orë të vim dhe çfarë do të ndodhë me fushën termike. Dhe në fakt kemi stabilitet të kushteve të motit për pjesën më të madhe të kontinentit, kryesisht në zonat perëndimore do të kemi kthjellime dhe vranësira të shpeshta, por jo rreshje. Kemi Europën qendrore, e cila kryesisht në zonën e Alpëve do të ketë rrebesha vatra të shkurtra, her pas here kemi rreshje të konsiderueshme shiu edhe drejt zonave veriore të kontinentit. Gatishulli iberik paraqitet kryesisht i kthjellët. Kemi përmirësim të kushteve të motit në pellgun e Mesdheut, pjesërisht me vranësira do të jetë Ballkani Verior dhe me prezencë rreshjeve të shiut shumë vonë pas ditës dhe në mbrëmje. Rreshjet përfshin pjesën më të madhe të Ballkanit. Për sa i përket vlerave termike, vijojnë temperatura të jenë mjaft të larta në pjesën më të madhe të Europës. Në zonat perëndimore maksimumi qëndron rreth 20 gradë, 28 ngjitet maksimumi për jug perëndimin e kontinentit. Relativisht të freska janë mesdita e nesërme në zonën e Alpëve, por edhe në Europën qendrore jo më shumë se 18 gradë Celsius, aty ku prej 2-3 ditësh kemi patur mbi 20 gradë Celsius. E njëjta situatë termike edhe në pellgun e Mesdheut, një rënje lehtë e temperaturave për shkak të vranësirave të shpeshta, sikundër edhe në Ballkan maksimumi deri në 25 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për 24 orët në vijim. Bashkëmirupafshim.